Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i kërkoi sërish dorëheqjen kryeministrit Edi Rama për shkak të lidhjeve me ish-zyrtarin e lartë të FBI-s, Megu Gonigal. Sipas kreut Partisë Demokratike Berisha, shefi i qeverisë shqiptare është në hetim në Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke cilësuar këtë ngjarje si më të rëndën në 3 dekadat e fundit. Edhe njëherë jam këtu për t'i thënë Edi Ramës, largohu. Jep dorëheqjen më njëherë. Bashkë me kabinetin tënd të kalbur. Ka ministrat cilët kanë paraqitur dorëheqjen për shkak të kontakteve që ata kanë patur me Megu Gonigal. Por në qoftë se bëhet fjalë për zëdhënës të hapur të interesave ruse në Shqipëri, ky është Damian Gjiknuri. Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se po hesht për këtë ngjarje duke refuzuar të bëjë transparencë. Të njëjtën akuzë kryetari i PD-s e artikuloi edhe ndaj ambasadores amerikane në Tiranë, Yuri Kim. Ndaj dhe unë i bëj thirrje FBI-t, i bëj thirrje Departamentit të Shtetit, u bëj thirrje agjensive amerikane. Cilat kanë qenë që të hetojnë, cilat kanë qenë që dërinë dhe saj, ndaj Megu Gonigal. Ka informuar jo vend e vetë për takimet që ka patur ose nuk ka patur me te. Por kryetari i Partisë Demokratike nuk la jashtë vëmendjes edhe faktin që Lulzim Basha ende nuk ka reaguar për çështjen me Gonigal. Edhe viktim Basha ka mbyllur gojnë si me zinxhir. A mund t'imagjinoni ju në njëherë një rast kur kriminelli që e vrau atë që përdori një nga njerëzit më të fuqishëm të planetit në fushën e zbulimit kundër ti. Tani nuk flet prej 7 ditësh asnjë fjalë sikur nuk ekziston. Lidhjet e ish-zyrtarit e lartë të FBI-s me kryeministrin Edi Rama do të dominojnë aksionin e opozitës dhe kjo çështje është diskutuar gjatë paraditjes në një takim që kryetari i Partisë Demokratike Berisha zhvilloi me alatin e tij Ilir Meta. Është qartë që ne do të ecim në rrugën e protestave dhe pasi diskutime dhe në rrugën e zgjedhjeve dhe protestat dhe zgjedhjet do të japin fund të regjimit korruptuar në çdo qelizë të tij. Vetëm pak minuta pas akuzave të Sali Berishës, reagoi për herë të parë Lulzim Basha për çështjen me Gonigal. E drejta vonon, por nuk harron, me Shtetet Bashkuara në krah, Shqipëria mund dhe do të bëhet vendi mundësive për shqiptarët, shkroi në rrjetet sociale Lulzim Basha.